Zoti Kortoçi, si lexoni këto protesta të shqiptarëve të cilat nisën fillimisht në Zvërnec për të derdhur më pas në Tiranë dhe tashmë kanë dhënë efektin e tyre edhe në diasporë, përmendim këtu konkretisht Milanon, por deri edhe në New York. Protesta ka qenë më se domosdoshme. Unë thash në një paraqitje tjetër që kjo ka qenë piknisja e kësaj revolte popullore, do të thonë që u bë sebeb Zvërneci që filloi protesta. Protesta në të vërtetë në thelbin e saj ka vite që ka pas dash me qenë në rrugët e Tiranës. Por e keqja e protestës është se aty si duket gjithmonë është e fjala që thonë populli që thotë turma është turm. Turma është turm, edhe turma ekzitohet edhe shkojnë si mas let's say mas një thanje, nëse turma thotë po shqevria gjithë po shqevria, Ramanburg, Berishanburg, gjithë turma Ramanburg, Berishanburg. Unë kam qenë përkas i protestave, kam marrë në protesta në Shqipëri që ka bë Partia Demokratike vite përpara, ka dalë në shesh, dhe do i thosha protestuesve se këto janë forcat politike që janë në Shqipëri. Partia Demokratike, Partia Socialiste, këto partitë e vogla. Ata një kohë i thonë Ramanburg, Berishanburg. Mu më duket tamam sikur në kohën e partisë, që thoshte partia në emër të popullit kanë dënuar. Populli nuk e dënon, populli mundet me të heqë nga qeveria, mundet me të vunë qeveri, mundet me dhënë forcë mes votës, edhe mundet me ta heqë drejtën mes votës. Nëse themi që partitë që janë sot aktuale në pushtet nuk duhet me qenë pjesë zgjedhje, ajo është e gabuar pasi nëse Shqipëria shkon zgjedhje, nëse qeveria aktuale, Edi Rama, vendos që ta çojë vendin në zgjedhje, të japi dorëheqje, le të themi se u ngret mjesë dhe thotë jap dorëheqje. Këto forca që kanë dalë në shesh, ku kanë për ta drejtuar votën e tyre, pasi ato nuk kanë formacion politik, nëse ata kërkojnë që sistemi të ndryshohet, edhe jam plotësisht 100%, 1000% dakord që sistemin ta ndryshojnë, atëherë duhet të kërkojnë të formojnë një formacion politik, të kenë një përfaqësim, vendet shkojnë zgjedhje, bëhen një qeveri teknike, derisa të bëhen zgjedhje të reja. Kjo është thelbi i gjithë asaj. Por piknisja, pse kjo u ndërkombëtarizua, ishte çështja se këtu ishte në mes vajza e president Amerikan Donald Trump edhe dhënri i saj Kushner. Edhe kjo ishte arsye që u bë ndërkombëtarizuar, domthonë gjitha të shtunën, a di që ishte protesta në New York, të gjitha mediat botërore, gjitha mediat e lira, njerëzit që kanë ato kanalet e veta, domthonë nuk ishte lajm tjetër përveç se protestave në Shqipëri, që çdo njëna nga këto bënte lidhjen me Sazanin. Unë në paraqitjen e parë që kam thënë, Sazani edhe Zvërneci kanë qenë, si më thonë, sikur e shkëndia në kohën e verës, në kohën e Thatchera, që nëse jep një shkëndi, të gjithë ajo pjesa ku ka pyll merr flak. Protestat kanë qenë të domosdoshme. Ne kena provu protesta në Shqipëri, domthonë kena njerëzit kanë dalë, kanë protestuar që në momentet e para që Partia Socialiste me krye Edi Ramën kanë marrë pushtetin, kanë dalë, kanë protestuar për armë kimike, kanë protestuar për mbetërinat, kanë protestuar studentat. Domthonë ka pas protesta të vazhdueshme, por nëse protesta nuk ka një mision caktuar, unë kam frikë se protesta do shuhet, se njerëzit kanë për të lënë në një moment, e shohin që Rama del e bën cirk. Rama po bën cirk. Vetëm këto mediat original ma kujtojnë kohën, se këta rinja që kanë dalë në shesh nuk e din lajmet, nuk e din
19, domthon kur ato televizorët ose mediat i bën shërbim pushtetit. Dje thoshe atje populli ishte në rrugë. Gjithë Tirana, domthon gjithë Shqipëria, në gjitha vendet e botës njerëz në rrugë kundër qeverisë. Edi Rama ai dele feston në Shkodër 35 vjetorin e Partisë Socialiste. Që Partia Socialiste në vërtet nuk është themeluar në para 35 vite, vetëm ka ndryshuar emrin. Partia Socialiste është formuar në 1941 me 8 nënor. Ajo është Partia Socialiste. Partia ish komuniste, vetëm ka ndryshuar emrin, edhe thot Edi Rama thot që është 35 vjetori i Partisë Socialiste. Kështu që dje pash që si lajm sa hapet e sigla, dalin ata gazetarë që ma kujtojnë original ata gazetarët e kohës së Verës, e nxjerrin fotografinë e Edi Ramës, mas në nxjerrin ca gjëra tjera, mas e treta si lajm ose e dyta ose e katërta është çështja e protestave. Domthon, këto janë ato mekanizma që e mbajnë pushtetin për vite me radhë, domthon propaganda, ato patronazhistat, gjitha këto. Kështu që protesta është shumë e lishme, protesta do të më përfshin edhe Partinë Demokratike, do të më përfshin edhe partitë e tjera, domthon opozitare. Unë jam kundra turmës që thot nuk e dom Partinë Demokratike. Do i thosha vetëm një gjë turmave, se Partia Demokratike ka vite që është në rrugë, ka bë protesta edhe ma dhunshme se sa ju. Jo se du me justifiku Partinë Demokratike, po Partia Demokratike ka qenë që hapur vazhdimisht ka dalë protesta, edhe mediat botërore kanë cilësuar si dhunshme që nuk... Dakord, po akuzohet se është paterica Edi Ramës që mban pushtet Edi Ramën, dhe kjo është faktuar disa herë me bizneset dhe profitimet që ndajnë së bashku. Po, dakord. Sigur se thash, është mendimi aty njerëzve edhe... Jo, s'është çështja e mendimit, çështja është që është faktuar konkretisht që të njëjtët biznesmen që operojnë me Edi Ramën, operojnë dhe me Sali Berishën. Dakord, Bardhi. Unë po flas ato që mendoj unë se nëse njerëzit votojnë Partinë Socialiste ose Partinë Demokratike ose kanë votu këto dy parti, Partia Demokratike nuk është në pushtet ka 13 vite. Këto janë forcat politike sot në Shqipëri. Këta njerëz që janë shesh që kanë votu këto dy palë. Nuk e kanë votu ndoshta Partinë Demokratike këto vite, kanë votu Partinë Socialiste. Këta njerëz kanë dhirë pushtet e Edi Ramën. Këta njerëz që dalin shumica janë 20 vjeçar, kështu që i bie që praktikisht nuk e kanë votuar për shkak për shkak moshës për të votuar, edhe për shkak moshës, më saktë. Okej. Kështu që nëse po besojmë atë që ka thonë ata 20 vjeçar, 30 vjeçar, domthon që nuk kanë votuar asnjëherë, atë këto nëse Berisha, nëse Rama i nga pushteti, domthon Rama çohet mes aty në Sorrele dhe thot shqiptarë, Shqipëria është e lirë, unë jap dorëheqje të krijoni një qeveri tjetër. Për këtë do votojnë të 20 vjeçarët. Ma thuj ti mu, se në demokraci është vota, ajo që të heq ose të dhen pushtet. Këta nëse nuk formojnë një formacion politik, se kur u formuar Partia Demokratike në vitin 90 që e gjithë Shqipëria dole e përkrahej Partinë Demokratike në asë kohë, edhe mori votat edhe mori pushtetin. Kështu është në demokraci, nëse ti je demokraci, kjo është e drejta legale që ti të përfaqësohesh në pushtet. Domthon, nëse ti je pak kënaqur me pushtetin, det kërkon dorëheqjen e qeverisë me dhunë, pa dhunë, me mënyrat e tua, edhe qeveria dorëhiqet. Atëherë ti duhet të pas një formacion politik ose një përfaqësi, ndoshta sikur s'pëlqen formacion politik parti, por pa marrë parasysh se ajo duhet me qenë formacion i regjistruar politik që në momentin që ti shkon zgjedhje, do me pas programin tënë, do me pas ato idetë tua se për çfarë po lufton, për çfarë kanë zgjedhur ata njerëzit, kush janë kërkesat që ti don, që ata njerëz që kanë dalë në rrugë më parashtruar që në momentin që pushteti ndrohet, atëherë ti merr votat dhe i aplikon këto
gjitha kërkesat ose gjitha ato pikësynimet e tua si forcë politike. Kështu që nëse ata nuk bën formacion politik, mu më duke sikur ka me përfunduar një lloj sikur se përfundoi në Beograd, kur kishte nuk e di për sa kohë ka dalë populli i Beogradit, edhe sot Vučići është prapë në fuqi. Edi Rama thash, deli bët cirk, kur Shqipëria një lloj sikur se 97-ën kur njerëzit e vlorë edhe jugu i Shqipërisë digjej nga piramidat, aso kohë televizorin shqiptare e jepshin si lajm dytë. Këta shofët e sot në Shqipëri, ata brezin që tu t'i gjenë së në rrugë, nuk i kanë pa këto histori, por historia përsëritet. Se janë të njëjtit njerëz, janë shqiptarë në fund fundit, nëse ndrojmë sistemin, nëse të dy partit, gjitha të partit që sot kanë qenë spektrin politik, që nga 97-a deri më sot, nuk morën asnjë lloj pjesën fushat, këta që janë dalë, në fund shqiptarë janë edhe këta. Ne s'kena ditë me bo shtet asnjëherë. S'kena pas njerëz të vendosën, njerëz të hekur që me bo një shtet me ligje. Pse nuk bëhet shteti vetëm me një person ose me 10 persona ose me 20 persona që të drejtojnë. Është populli amerikan e ka bë shtetin amerikan. Populli zviceran e ka bë shtetin zviceran. Populli suedez e ka bë shtetin suedez. Nuk mundesh me fajsu ti masivisht një kom të 5 lidera ose 10 lidera ose 100 lidera që ka Shqipëria. Pasi nëse ndërgjegja kombëtare është më e lartë, atëherë këta njerëz kanë për të arzuar qeveri, kanë për nxjerrë një qeveri tjetër, nëse ai qeveri nuk bën për popullin e vet, kanë për të arzuar edhe ato, domthonë kështu shtetet që kanë taban, shtetet e forta, shtetet perëndimore që kanë ligj, janë të strukturuar, është populli që i ka bë atë lloj shteti, ka bë atë lloj ligjesh, ne si kom e kena në tradit, mos me respektu ligjin, ne si kom e kena në tradit rishfetin, korrupsionin. Gjyqtari, domethënë nuk e quhet gjyqtari si punë, gjyqtari prokuror është punë e shenjtë, jetë tek ligji. Dhe nëse ti mendon që në atë moment që shkon aplikon për një burr o për një drejt studimin në drejtësi edhe ke mendën që kur dalsh me shfrytzu atë moment, atë pozicion punës që ke me shit ligjin, atër nuk ke gjën të rëzi. Kështu i lexoj unë. Tash jo gjithë shikuesit tu, ndoshta ose ata tjerë që shohin të janë dakord me mua, por kjo është e vërteta. Kështu mendoj unë. A kupton? Nëse ti e ke marrë një pozitë punë, ke marrë një pushtet ose një diçka dhe shfrytëzon për interesat e tua personale dhe nuk mendon për ata njerëz që kanë çuar atë pozitë, ta kanë dhënë votën, ta kanë dhënë besimin. Pushteti është besim. E kur ti humb besimin, ke votuesit, atëherë votuesit munden me të heq edhe me ndrua. Po kur ti e ke, domthonë, kur ndrohet e vetë një person njëjtë sikur i pari, atëherë është faj popullit, nuk është faj i liderave. Ai popull ka, domethënë duhet të ndrojmë popullin. Mentalitetin, jo popullin, s'mundesh me ndru popullin, me ndru mentalitetin. 20 vjeçarët e sotëm kanë mentalitet tjetër, kanë forma komunikimit të tjera dhe janë komplet ndryshe nga prindrit e tyre që kanë mbajtur në pushtet Berishën dhe Edi Ramën deri më sot. Që të dy e kanë treguar se sa dhe se çfarë produkti kanë prodhuar për të mirën e shqiptarëve. Në këtë rast, sa gjasa ka që protestuesit të mund të arrëzojnë vetë Edi Ramën përmes këtyre protestave? Unë e shoh nëse protesta nuk përshkallëzohet, unë e shoh se kanë për të lodhë, është kohë vere, kohë plazhe, vinë edhe familjarët e tyre nga vendet të ndryshme që janë jashtë shtetit, sigurisht që kanë me marrë pak kohë, ndoshta edhe më nejt me familjarët e tyre, kështu që unë e shoh se ndoshta nëse nuk përshkallëzohen ato kërkesat e tyre ka për të shu. Ndoshta edhe unë shpresoj të jem gabim, por
me çka pa dhe kjo gjë ka ndodhur në Beograd. Në Beograd ti din shumë mirë domethënë që ka qenë lajm ndërkombëtar, e kanë përcjell rinia në fundet sot Vučići është në pushtet. Nëse ti thu këta 20 vjeçar që mendojnë ndryshe atëherë sikurse tash në këta ndoshta nuk e konceptojnë edhe sistemin ndoshta mjaft se si funksionon demokracia. Në demokraci është e drejta e votës, domethënë nëse ti ke votë mos ia jep, është shumë e thjellë dhe qartë. Po kur e vjedh si bëhet? Po dakor, këto janë gjitha këto që sot Rama është në pushtet për 13 vite. Çështja është e tillë që kemi një bandë kriminale në krye të qeverisë apo në krye të opozitës që mban përfyti Shqipërinë dhe ndërkohë flasim me terma demokratik që duhet shkojmë zgjedhje, duhet përdorim votën. Patjetër brenda këtij kuadri do veprojmë. Po në rastin kur vinë zgjedhjet. Bardhe, unë isha në New York në protest, shkova me pak vonesë, isha e ngarkuar me puna ditë, edhe rastësisht më thotë Jani, ti çka kërkon këtu ose ti je demokrat? Edhe i thash ti me Partinë Demokratike, i thash po ti me kë i thash. Tha unë jam me protestuesin, thash po cila është arsyeja, tha ta heqim ram. A shef thash se dy vetë na bashkon një qëllim. Nuk është unë e kam thonë, e them edhe prapë kom për të thonë, unë jam i djathtë dhe ndryshoj, edhe sikur Partia Demokratike të djathtët atë duan, por Berisha nuk do atë, ky është ndryshimi. Një gjë. A Berisha në vërtet ka qenë personi i vetëm që ka dalë të paktën me gjitha aferat korruptive që Rama ka bën të 13 vite. Këta, shqiptarë duhet me kuptua, me hir pa hir, me dash të paktën ai ka thonë, i ka nxjerrë në media i vetmi person. Tjetër gjë se njerëzit çfarë mendojnë mrapa ose disa gjëra që ndoshta i ka rritua zgjedhja e fundit që bani Berisha, i ka rritua edhe demokrat vetë se e bani vetëm me një zgjedhje. Gjithë Shqipëria e din se kushdo me pas qenë vetëm me hy fals në fushat me Berishën, Berisha do kishte fituar. Do kishte fituar zgjedhjet sekretari i Partisë Demokratike. Jo, mirë që nuk e shkroi rilindja ato. Ja vendosi ripërtërritje. Dakor, ashtu duket. Ashtu duket në vërtet, ashtu duket. Nëse dakor, unë e kuptoj si pa demokracia duket ashtu. Unë e kuptoj qasjen tuaj për demokratit është shumë e drejtë, por ajo që unë sjell si argument ka të bëjë me faktin që janë një grup personash politik ose kjo kastë politike, e cila tashmë duket qartë që e ka kapur përfyti Shqipërinë, së bashku me oligarkët rreth tyre, dhe këta oligarkë janë ushqyer që nga periudha e qeverisjes Berisha dhe më pas i morin gjirin e tij Edi Rama. Dhe tashmë kemi thjesht këtë lloj kaste oligarkësh, politikanësh dhe në rastin e medias që u shkon nga pas, që ka kapur përfyti vendin. Dhe ky është thelbi i gjithë protestës në ditët e sotme, që Shqipëria duhet çlirohet nga kjo lloj kapje. 1000% dakord me ty. Edhe unë sikur të isha aty sot do visha në demonstrat, në proteste dhe do flisja edhe ngrisha zonin. 100% jam dakord me ty, 1000%. Shqipëria është uzurpuar nga një elit, këto dy parti kanë qenë, edhe ai tjetër që është në burg. Partia e Ilirmes që e nxori jashtë ligjit Edi, ta them sinqerisht, unë jam demokrat, po jap kredit Edi Ramës. Jap kredit Edi Ramës, dhe unë kam dënu prej momentit parë, aliansat se një prej arsyeve ku Shqipëria sot është në këtë gjendje është Partia e Ilirmes. Partia e Ilirmes, që ka luajtur atë rolin e trojës në Shqipëri, që për çdo moment kur ka qenë momentet historike, ai ka ndryshuar, i ka lëviz ato pozicionet e tij, herë me Partinë Demokratike, herë me Partinë Socialiste, pastaj prapë me Partinë Demokratike, edhe i shoh që Partia Demokratike akoma, sepse politika në Shqipëri është si biznes dhe jo si e mirë e përbashkët,
apo që të reflektojë të mirën e përbashkët të shoqërisë, pra, apo që ndërtoj politikat të tilla për t'u dhënë një jetë më të mirë shqiptarëve. Exact. Kanë përfitu oligarkët, e kanë prënsu, si me thonë, Shqipëri një 10 veta, 20 veta, domon. Njëtën gjë, domon, kur ka qenë Partia Demokratike, ata njerëz kanë qenë që kanë bë biznes. Ka Partia Socialiste ka pas nevojë edhe ai me bë biznes, kuptimin e fjalës, i kanë interesu ato para që ka marrë Edi Rama për ato punë që ka dhënë se i kanë dashur për fushatën, edhe tash rinia kanë kuptuar. E kanë kuptuar domon që nuk mundesh me shku vende, domon me qenë i uzurpuar nga një elitë që rrin pushtet me zor, me intimidim, domon dihet fakti Edi Rama thotë ka marrë 800.000 shqiptarë. Garantoj që nëse votat bëhen të lira në Shqipëri, Edi Rama nuk merr më shumë se sa 400.000, 500.000. I merr vetëm ato që kanë qenë socialista në vitin 90, domethënë që kanë qenë me shpirt edhe me testa partije. Pjesa tjetër nuk e jep votën. Ja kanë dhënë votën ata që janë administratë, se kanë qenë të intimiduar, kanë qenë në presion, ja kanë dhënë votën policia, ata njerëz që punojnë për Edi Ramën, edhe ata familjarët e tyre se kanë pas frikë se në atë moment që ata nuk e japin votën do hiqen nga puna. Edhe rinia kupton, rinia këta që kanë dalë në shesh e din se ndoshta baba e tyre punon për Edi Ramën, edhe din se në gjuhën teatrin e vetë në shtëpi se si janë të intimiduar nga Edi Rama, nga qeveria e tij. Ai mendon se njerëzit janë dele, origjinal sikurse mendon te në kohën e Ramiz Alis, domthonjë që thanë dule një grup rrugash dhe një grup studentës. Rinia i kupton të gjëra, rinia i shef. Po në një moment, vjen momenti që ata do vlojnë, do kërsasin, se ai që ka dalë në rrugë, ka ndoshta babën, ka nonën, ka kushërinën, ka hallën, tezën në administratë. Se shumica e Tiranës është administratë e Rams. Po kështu edhe rreth e tjerë, nuk ka asnjë lloj sektori tjetër përveç administratë në Shqipëri dhe pleqë pensionista. Kjo është domosdoshmë që rinia sot arrin me kuptuar, edhe pranaj dalë në rrugë. Nuk jam dakord që nuk thonë që të bashkohem gjithë, po nuk dom thot forca politike, nuk e dom Partinë Demokratike në sepse ka treguar pra, ky është gjithë thelbi. Nuk e ka treguar, e ka treguar Partia Demokratike që është po e njëjta me Partinë Socialiste, Berisha është po i njëjtë si Edi Rama, kështu që në këtë mënyrë Berisha nuk është Berisha nuk është Partia Demokratike. Partia Demokratike jena unë ti ata njerëz që besojnë te idealet. Po s'ka pyetur për Berisha. Po s'ka pyetur për demokratët Berisha. Nuk ka pyet, nëse ti thu nuk ka pyet, unë them që ka pyet se demokratë domon votojnë. E nëse gjithë demokratë janë ashtu që të mos hyjmë në një debat mbi problemet e Partisë Demokratike, mbetemi te protesta, sepse Partia Demokratike tashmë i ka treguar edhe në zgjedhjet e fundit se çfarë përfaqëson. Por të mbetemi te protesta, si mendoni, a është kjo një protestë e sinqertë apo ka një dorë që e menaxhon nga pas këtë protestë dhe që të rit në këtë rast janë thjesht levat, po themi, që çohen përpara nga grupet caktuara? Pa marrë parasysh a ka njerëz nga mrapa ose nga para, unë besoj se protesta është mëse e domosdoshme, ka qenë domosdoshme edhe duhet me qenë domon e qëndrueshme që mos mira asnjë lloj momenti, domon derisa ta rrëzojnë përfundimisht qeverinë aktuale të shkojnë në zgjedhje. Kjo është mendimi im. Problemi është se nëse nuk përshkallëzohen, nëse ata nuk krijojnë informacion politik që me një përfaqësim, mu më duket se protesta ka përshku në degradim edhe ka përfunduar një lloj sikurse përfundoi në Beograd. Milion arsye, me tiranit domon arsyet se pse janë ata njerëz aty në shesh, ata e dinë më mirë se sa unë që jetoj jashtë shtetit domon, por me tirani domon janë të paktën një 1.000 arsye pse ata njerëz do të më dalë. Vetëm një fakt po ta marrën që ajo parti që është sot në pushtet. Kosova ka humbur me mira njerëz.
luftë me Serbinë, ka humb toka, ka humb po flas me sheku, kena qenë luftë me serbt, me luftën e Kosovës në 98-ën, edhe partia që është sot në parlament, që ka shumicën që thot Edi Rama kam 81 deputet, nuk e ka votu genocidin që ka bë Serbia në Kosovë. Domthon kjo është partia që kena sot në pushtet. Ai dele thot kam 35 vjetorin. Kështu që sa gjasa ka që të bjerë Edi Rama në këto kushte? Në të kushte, Edi Rama, unë po them se një lloj sikur se herët e tjera, domthon ai vetë po bën cirk, nëse nuk përshkallëzohet, me masa të tjera protesta, unë më duket, nuk inshallah jam gabim, më duket që kjo protestë ka për të benit edhe nuk ka për zgjedhje asnjë gjë. Pasi nuk kanë formacion politik, nuk kanë një përfaqësim. Nëse se ke bë formacion politik, nxjerr një përfaqësim, nxjerr 10 veta, 5 veta që ti beson që kanë me të përfaqësu ty, nëse nuk janë ata, nxjerr disa tjerë, se këto prodhon proteste. Po nëse i nxjerrin ata, shkon ai blen Edi Rama. Po tash këta janë shqiptarët atëherë Bardhi, unë nuk e di se nuk mundem me marr njerëz me importu nga jashtë shteti, i blen tash. Nëse ti përfaqëson ata njerëz që kanë dalë në rrugë, nuk më qenë se Azem Hajdari kur doli ju dha garant në 90-ën se këta ndoshta nuk e din ta brezin që janë sot në rrugë. I garantoj Azem Hajdari i garantove studentët i tha unë i jap 2 fëmijët e mi. Po dha atëherë menaxhimi pushtetit, dha atëherë menaxhimi i kalimit pushtetit ishte, nuk ishte rënje diktaturës. Po, kjo tashmë është e kuptueshme. Bardhe, nuk mundesh me thonë që Shqipëria është nuk ka, pse sot vetëm shihet ti mediat janë, ti je media lirë, në diktaturë ti s'ke mujt me bë këtë lloj media. A kupton, nuk është Shqipëria diktaturë, nuk është një formë. Po themi që është në lloj situate. E kisha në kontekstin që edhe në rastin e diktaturës, pra në vitin 90, ishte menaxhimi i kalimit pushtetit nga komunistët tek po themi ajo përfaqësi që menaxhoi vetë pushteti për t'i kaluar më pas pushteti atyre. Pra, komunistët u bën antikomunistët më të mëdhenj dhe kemi këtë produkt që kemi deri më sot. Kjo është e gjithë çështja. Pra, nëse do kemi kalim pushtetit ashtu siç ka ndodhur në 90-ën, pra ku të persekutuarit dhe ata që kishin vuajtur nuk u vendosën përballë xhelatëve të tyre për t'u treguar vendin në kuptimin që këta të fundit mbanin përgjegjësi, e kemi parë se çfarë ka ndodhur në 35 vite apo jo. Ku vazhdohet akoma ka nostalgji për enverizmin. Jo, dini më mirë se jetoni atje Bardhi, unë kam marrë në Shqipëri, kam vizituar Shqipërinë vërtet, e dini më mirë situatën e gjendën që është Shqipëri, por unë du me thonë një gjë që nëse nuk përshkallëzohet, nëse nuk dalin me një përfaqësim politik, prap ligji kushtetuta e Shqipërisë është që nëse qeveria vëzohet, do shkojnë në zgjedhje dhe për forcat politike që janë të regjistruar dhe që kanë përkrahje, po flas janë 5-6 parti që janë në Shqipëri, domethënë që kanë ndoshta një farë elektorati. Pra ata do votojnë prap. Prap ta njerëz kanë përvotuar, demokrat kanë përvotuar Partinë Demokratike, socialistët Partinë Socialiste, ata të tjerë do shkojnë ke Qorri, ke Shehaj, ke kush janë ato, gjithë ato kryetarët e partive domethënë që përfaqësojnë atë elektoratin e tyre. Edhe dihet nxjerrjet e fundit sa morën këto partitë e vogla, përveç se Partisë Demokratike ose Partisë Socialiste. Kështu që ku do të shkojnë, si do të shkojnë në si më thonë në atë borbullën ku këta protestuesit dalin për këto parti kanë për të votuar, domethënë kanë për të votuar ose partinë e tyre që të jenë të përfaqësuar nga një parti ose nga një formacion politik. Kështu që ne flasim sa dush, unë e ti bëjmë intervista, bëjmë gjëra, por në fundit numërohet në demokraci, numërohet vota. Nëse ti ke nevojë me të përfaqësu dikush, atë do të zgjedh formacionin politik që të përfaqëson densisht për atë çka ke dalë në rrugë. Nuk mundesh me dalë me thonë erëzojmë qeverinë, po kush vjen mas si erëzojmë qeverinë? Kush? Nga do vina? Kush do përfaqësojnë ato? Për këtë do votosh?
se në fund punët të japin atletë të votimit edhe të japin disa subjekte politike që janë në garë. Partia Socialiste, Partia e Shehut, Partia e Llapajt, Partia e tij, dhe ti do votosh për njërin prej këtyre dyave, nëse vota nuk individuohet. Kështu që protesta dhe më pas përfasim, dhe më pas një formacion politik edhe me dalë me kërkesa edhe me qenë shumë më përshkallëzue. Se për ndryshe ata dalin, ky tash ditë e parë ju la policin, tash lënë edhe policinë e lirë, njerëzit dalin, bëjnë protestë para kryeministrisë, sikur se bën të New York. Kur shkova pas New York, më duk shumë entuziazëm, por nuk kishte, domon njerëz kishin rrëmby ato mikrofonat, megafont, edhe nuk kishte organizim. Unë që kam paktën kam fol për vite me radhë, kam 3-4 vite që flas vazhdimisht nëpër media, nuk më afru, se më thonë, me fol, me dhënë dy fjalë në protestë. Kështu që e kam po nuk thellun kërkesat edhe me përshkallëzu protesta ka për të shu ose ka marrë momente që kanë për të lodhë. Një lloj sikur se ndodhi në Beograd sot, Vučići është në pushtet, edhe Rama ka për të vazhduar pushtetin e tij, se ai duket nga fjalimet që bën që përveç 29-s që ka votimit, ai e thot me kështu, me mënyrë të kamufluar për 2030. Domthonjë që edhe 2 mandate tjera, përveç ai që është se në 2029 është zgjedhjet e tjera, Rama thot Shqipëria 2030, se vetëm unë jam ai që futi Shqipërinë në Evropë. Unë jam ai thot që futi Shqipërinë në Evropë. A thu se s'ka Shqipëria me mira njerëz që janë aty në shesh, nuk pas ka njerëz më të gjurë edhe më atë dashë sa Edi Rama? A kupton? Rinia e din këtë gjë. Edhe rinia është e lodhën se nuk e ka zonën, se nuk e përfaqëson askush në media. Nuk mundet me i përfaqësu kush në asnjë institucion. Atëherë detyrohet me marr rrugën, me dalë në rrugën, me bërtit, me një qirë zane, me bo klithma, si më thonë. Kjo është e keqe, dhe mos është original se kur ëndër që dikush ti shef ëndër je në gjumë dhe nuk ke asnjë lloj mundësie, se truni nuk funksionon, por e shes që je në zër. Ashtu është situata me Edi Ramën. Unë e kam pa kur ka ardhur në New York, domthon i ka çu atë njerëz të vet që punojnë administratën, se sikur se ta nena populli vogël i kena disa mentalitete, nëse ke pas dajen ose kushërinin parti ose kryetar komune, si do me qenë ke një farë obligimi familjar ose nështë edhe thjesht për interes me ta gjetë se kena qenë gjithmonë në surviving mode. Këta i thonë surviving mode të kur jenë mbi jetesë, si kur komb. Ne shqiptarët kena qenë mbi jetesë, gjithmonë, nuk kena qenë njerëz kapitalista me kapitale dhe më që me trashëgu me breza, me kulturën, me gjëra, po thjesht nga një brez tjetër kena qenë në mbijetis. Atër i ka dërgu ata ushtarët e vetë Edi Rama me bon organizim që me mbledh njerëz në Manhattan. I kam pa dhe më në ditë, kena qenë një grup për jashtë edhe një grup që hyshin mrena me në gjuhë Edi Rama. Edhe duke sikur Edi Rama kishte një përkrahje masivisht. Ku shkun ata njerëz sot? Nga i kena të njerëz që përkashin Edi Ramën në për mitingje, boshin mitingje, duar të keqin brohëritje masivisht votën e Edi Ramës. A kupton? Domthon thjesht ka qenë propaganda makineria e Edi Ramës për hir se njerëzit kanë qenë të bindum, kanë qenë të shkret për një vend pune, janë detyruar që me votua, me shun votim të detyrueshëm. Kjo gjë duhet më ndryshua. Po kush e ndryshon? E ndryshojnë vetë shqiptarët. Vetë shqiptarët. Duhet me qenë ndërgjegja e vetë popullet, i ndërgjeshëm sigur janë në vende përdemore që ti i afron ndoshta njeriu që pastron rrugën, që merr mbeturinat ti merr, edhe i thua ta jap një bakshish. Thotë jo, vetëm po ma dhe me, si më thonë, me një gift card
Me një gift card në kohën e Krishtinit, pasi ka edukat, është rrit me edukat që mos me marr. Se ti kur e merr një bakshish, domthon ajo është quhet gift, këta e thon gift ose donation, ti normalisht që ja ke dhënë për një arsye, Vetë fakti, kur zëvendës kryeministja e një vende nga prokuroria më e lartë, shpallet fajtor, se ka vjedh, ka bë korrupsion, edhe ti në parlament, ky parlament që është sot aktual, që thotë kam 81 vota, e voton mos me heq mandatin, atëra ai popull me rregull, me qenë një popull tjetër do kishte rrëmby armët me heq nga pushtetja atë njëri, edhe atë parlament. Armët do kishin rrëby, origjinalisht sikur janë rrëby në 97, nuk kanë rrëby kundër shtetit vërtet, që është e gabuar, por në një vend tjetër do e kishin djeg vendin kur qeveria nuk jep dorëheqje. Kur ti zëvendës kryeministë akuzohet për korrupsion, kryetari i bashkisë më të madhe është në burg sot, ministri i shëndetësisë Edi Rama është në burg, ministri i rendit publik që mbodhi gjithë Shqipërinë me drogë ka qenë burg. Domthon kryetar bashkish, me mira afera që ka bë Edi Rama për këto 13 vite në pushtet, që askush nuk e ka ngritur zonën përveç të partisë demokratike. Arsimi, shëndetësia, mjekësia, ti nëse nuk ke para në Shqipëri, zotni, kur shkon në spital ti vdes. Unë e kam provu vet. Doktori nuk flet me ty, doktori bëhet sikur me qenë ministër ose sikur me qenë në Shqipëri, se jo në botën perëndimore, se ti në botën perëndimore doktori është njeriu më human. Edhe ata zyrtarët paktën kur shkon me taku ose kur dalin ke popullit, po vetëm këto gjëra ndodhin në Shqipëri. Ti duhet me paguën, domthon se përndryshe të lanë me vdek. Nuk e shohin pozicionin e punës tyre si punë humanitare, por e shohin si përfitim. Edhe nëse ti nuk ke para, ata të lanë me vdes. Këto janë arsyet që njerëzit dalin. U harruan me mira gjëra që Partia Socialiste për këto vite që ka qenë pushtet, domthon padrejësitë edhe korrupsionet, afera që ka bë, domthon ke investimet, ke vjedhje pronave, nuk kam listë, duhet me bëj një listë shumë madhe me lexuar ndoshta për 1-2 orë, me shku me nxjerr ato afera që ka bë Partia Socialiste. Edhe sot akoma domthon parlamentarët aty dalin edhe tallen me popullin e shkret. Dalin për studio televizive dhe mbrojnë të keqen. Kjo është e keqja në Shqipëri, se ka ardhur vazhdimisht të mbrojtë të keqja, edhe në një moment vjen puna që populli del në rrugë, por populli do me qenë, këta njerëz që kanë dalë do me pas kërkesa, do me kriju një formacion politik edhe me përshkallëzue proteste. Përndryshe nuk ka, unë se shoh se ka zgjidhje. Ndoshta jam i gabuar, por unë vërtet me dëshirën time do isha pjesë e asaj proteste, edhe nuk kisha mund të heq derisa ta avzojmë qeverinë edhe shkojmë në një qeveri teknike, domthon në zgjedhje të reja. Edhe me një përfaqësim, sigurisht me një përfaqësim që këta njerëz mendojnë që nxjerr një grup ose të formojnë një formacion politik që i përfaqëson. E nëse shohin prapë se ky nuk e përfaqëson, ti heqin, se kjo është demokracia. Nëse ti shef që nuk funksionon, hiqe. E ke drejtën e votë, hiqe, nxjerrin një person tjetër. Po ne e kena lënë vazhdimisht, e kena pa që Edi Rama fushat, domthon momente pa që ka marrë pushtetin mas 4 vjeç ka bëu gjëra që nuk na kanë pëlqyer. Hiqe, mos jap votën. Këta njerëz e kanë votuar Edi Ramën. Shqiptarët e kanë votuar. Se ai thotë mora 800.000 vota. Nëse ka marrë 500.000, 600.000 ka marrë ndoshta që ja kanë dhënë 200.000 ka intimiduar. Pse intimidoj? Këta janë shqiptarët. Mos jap votën. Jep janë ose dele protesto. Ta themi atë që është. Unë kështu mendoj. Kështu domethënë duhet me qenë në demokraci. Mos e voto. Unë kam fort për shembull, unë jam i djathtë, kam fort prej 90-s, çka kam pa ke djatha gabim, e kam thonë, çka është marr, e kam thonë është marr, por asnjë se kam marrë gojën e mbyllur.
për një arsye ose tjetër, as këtu në Amerikë nuk e marr gojën e millur. Ndoshta e ka konsekuenca, e ka ato vetat, por prap e them atë që mendoj. Nuk nëse shoh se Partia Demokratike e ka shkel, domon e ka traftuar idealin tim, unë e kundërshtoj. Kështu që protesta duhet me qenë me bashku edhe ata njerëz që sot rrinë nëpër kafe, edhe demokrat, edhe gjithë spektrin politik në Shqipëri, derisa ata rrëzojnë Edi Ramën dhe shkojnë në qeveri teknike. Edhe momenti më i mirë sot për sot është tashi, edhe nëse Rama përdor ujt sot, tash koha është në zet, nuk është kohë dimri sikur ka qenë kur e përdorte kundër demokratëve në 8 janar, është kohë verë tash, domethënë nuk vetëm freskim është. Kështu që derisa ata rrëzojnë qeverinë, unë kisha me thonë ata nuk duhet me pushu protestat. Edhe jo me fillu në orën 6 mazditë, po me dalë gjithë ditën, me bloku komplet shtetin derisa Edi Rama t'japë ndërheqje, qeveria e tij. Edhe të shkojnë zgjedhje teknike. Bën një qeveri teknike, edhe të shkojnë zgjedhje të reja. Kështu është shoh se zgjidhja. Zoti Kortoçi, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Shumë faleminderit edhe nga ju Barte, ju uroj një ditë mirë. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.